Jam kon ton ditën në plazh edhe as një shenjë të kuqe. Nëse doni me shku në plazh e mos mu duk si domate, nuk ka sekret. Qitni SPF. Une personalisht kur nuk jam dëshpru prej këti SPF-in nga Poldora, Sunscreen 50+, UVA, UVB, PA++++, është tepër i mirë, a e dini pse? Pse është mineral. Do me thonë, nuk ka kur far problemi për gratë shtatzane, për fëmijët, edhe për këtë njerëz. Ekspozona në diell çdo ditë, edhe as një shenjë nuk e kam. Nëse nuk doni rrudha, nëse nuk doni njolla të zeza, sidomos kur gratë shtatzane, maska shtatzanis këto që del, we don't want it. E ka erën shumë të këndshme edhe nuk lën shenja të bardha në fytyrë. Shumë e rëndësishme. Sekreti i një lëkure të mirë, pa rrudha, pa njolla, është SPF-i. Duhet gjithqysh me inkuadru në rutinën e juve, koft verës apo dimit, vjesht, pranver. Shumica për juve thani e lu normal që duket likura ka që mirë sepse ke qitë filterin e bukurisë. I swear, ju betona që e kum qitë në 0% filterin e fytyrës. Muni me pa dallimin e likurës teme. Elon, a na i ka gjithë senet që po të bojnë mas shumë ti nervoz gjatë shtatzanisë? Oh, ka shumë. E di që ka shumë. Shpirtin ma hangër. Fiks pari lukthi, myti edhe halos mu kanal. Një, Gërqi, dy, kur s'kisha besu. Mos me mujt me fjet, qysh më shumë më nuk m arri me flajt mirë. A, në Prej bark. dhimtës. Aha, tre, Mos me mujt mu shtri në bark, katër, mos me mujt me hongër me shtert, argeta, mos me mujt me hongër votë e langshme, mos me mujt me hongër këtë senët që i kam qef, pes, sushi. Mos me mujt me hongër sushi. S'ka. Pse di që ke prit? Ka das me nona se ka shumë, bre. A një të me kajta? Mos me mujt me nejt në diell si ma herët, se nuk është mirë. Mos me mujt me dal bre si ma herët, mos me pi as cigare, as Red Bull, as kur gjë heq. Hajtë se edhe pak, të kam jetë. Edhe pak. Kështu mujt mu knaq me dal në për shisha barve, shi ju verën, që s'po moj. E unë s'po të baj nervoz, no? Ja, ty po, mban, po, shka me të bo. Të kum qillu burë që. Po, të shka me të bo. Ose që qa? I kem që shumë. Hajte. Më shali syt. Është pak se do të me mëshej mirë që mos më pa. Është pak. Ose të shumë, ama. Jo, s'qa të shumë. Shpejt. Ma këtë Qa- Do të me kapin jam është në goja. Shpejt. Safe. Safe. Do është me hunger. Kejt haje. Safe. Safe. Ah! Ah! Ma duj, ma duj. Duj shpejt. Unë jam tash te safe! Oh my god, që që kësën është të hevon. Dush me hunger! Hile ke bo. Sa ti kum bo Ban be që s'ke bo hile. A më shë bëmbor në s'ka. Ban be që s'ke bo hile. Qysh me hile? Me të po tyja? Jo, A ke ju ke qita shka? Që kë ke jemi, mos koft kohë. Shpe hap pra.